إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. سجدهر فلم درم اللهم تبارك وتعالى وتم أتف فلم درم وتم برتي فالذين ديم كركويم Salavatet për shëndetjet më të ngrohta i adërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam bi familjen e tij të pastër, bi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan pe e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër xhamatlin, të nderuar besimtar, njerëzit sot në këtë dynja investojnë, japin pare, investojnë euro, parash, në gjësendet të ndryshme. Ka investime të hajrit. Dikush investon diçka për dobin e vetës edhe për dobin e tjerve. Po ka edhe investimet sherrit. Sherr i bon edhe vetës, pasaj sherr ju bon edhe të tjerve. Sot sillesh në për bot, në për shtete dhe në për qytetet të ndryshme, sheh investimet mdhaja, pallate, banesa, shtëpia, kera, gjithçka. Kjo është dynjaja. Rabbena atina fi dunya hasana. O Allah, jepna të mirat e kësaj dynjaje. Wa fil akhirati hasana, jepna të mirat edhe botës tjetër. Pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wasalam na ka mësuar të ndëruar vëllezër me bëu këtë dua. Allahumma ja'alid dunya fi aidi wa la taj'alha fi al-qulub aw fi al-qalb. O Allah, bënë këtë dynja, çpëtojmë na këtu në këtë dynja në duart tona. Mos e bën ja Allah këtë dynja në zemër. Sepse nëse njeriu dynjaja i hin zemër, ja prish ahiretin. Sukur shumë njerëzve sot për muslimanve që ndoshta ka qenë prej namazlive 5 vaktet i ka fal, dynjoja e ka marrë për para, i ka hynë qefjen vete, e kalon me namaz me krit. Biznisi edhe u krypuna. Po kemi pjatën e tjerve musliman, elhamdulillah sot investojnë, kontribojnë, edhe familje së tyre ju bëjnë dobi, po dhe muslimanve, por dynjan ata e kanë duart e tyre dhe asë se si në zemrat e tyre. Të ndëruar vlezër gjematlin, të ndëruar besimtar, muslimant sot po thuaj se shumë pak po investojnë, shumë pak po punojnë, shumë pak po mundohen, shumë pak po kujdesen, shumë pak po japin rëndësi. Po japin rëndësi një investimi që duhet një dhonë rëndësi shumë para gjithash investimeve tjera. Se në qofë se këti investimit japin muslimant rëndësi shumë para investimeve tjera, kjo investim bëhet shkak që njeriu ta fiton këtë dynja edhe ta fiton botën tjetër. Ta fiton këtë dynja edhe në botën tjetër. Muslimant, këti investimi që duhet mi dhonë me investu, nuk pijapi në rëndësi hiq shumë as pak. E cilë është e investim që duhet mi dhonë rëndësi muslimani? Është tërbijetul eulad, edukimi i fëmijëve tanë, me eduku fëmijët në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është tema sot të ndëruar vëllezër, të cilën e kemi përzgjedh për juve sot. Tërbijetul eulad, edukimi i fëmijëve tan. Atyre më jam mësu
Islamin, dinin, shahadetin, abdesin, namazin, kushtet e islamit, kushtet e imanit, ki emanet ket investim. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, el malu, wal benune, zinetun. Thot, pasunia, edhe vladi janë stoli, stoli pre stolive të kësaj dynjaje. Pshen? Edhe pasunia ku ka stoli, edhe vladi ku ka stoli. Por, a mundet me qenë do njëherë pasunia rezik për ty? Po, është rezik për ty qofse? E haron Allahun subhanu wa ta'la, jip është pas saj dynjaje, haron Zotin. Allah të ebë këtë dynja, po ta merë botën tjetër. Por përderi sa djali e vla dy të është stoli për ty, mundet me qenë edhe dushmoni ytë, të kundërshton, si kur djali Nuhit, që e ka kundërshtu babën e vetë. Aje ka thirë në islam, me shpëtu, aje ka thonë jo, nuk besoj. E tek dikush tjetër, prindi jashen hajrin fëmijut vetë sim këtë dynja dhe në botën tjetër. O gjemati ndëruar, o vlezit e mi të ndëruar, jena të jetu në një kohë të fitneve, jena të jetu në një kohë të komoditetit, jena të jetu në një kohë të internetit. Sot fëmit ton sytë vetëm telefona i kanë. Nësa ban telefon, na këshëm telefon. Sepse na vetë kështu i kemi mësu. Prez voglimit kështu i kemi mësu. Sot fëmiu 7 mujsh, 8 mujsh, pak fillon diçka me kajt me njërë telefonin në na vetë jepë. Na nuk mundemi me mohu që jemi në kohën e teknologjisë të internetit, s'mundemi me mohu. Por duhet bire spaku, jo spaku, ndoshta po duhet t'japin shumë rëndësi, sepse fëmit tonë sot i kemi të ndonë në përdhoma, edhe telefonat i kanë gjepë me pas kujdes, me marrë këtë obligim me jo kontrolu. Telefonat e tyre, ato celularët, ato internetet cilat i kanë, ato iPad-et e tyre, se qëfar po shikojnë sot fëmit. Apo shikojnë gjërat mira, apo gjërat këshia. Emanet e kinë nga onë Allahot subhanu wa ta'ala. E kjo, a nuk është gajle të ndëruar vlezër që sot muslimant, shumë pak po investojnë, shumë pak po investojnë në edukimin e fëmive të vetë, shumë pak. Kurse po investojnë në shumë gjëra tjera, baba sot, ma shumë po ka gojle, qka minon pasuri, e vladit vetë, se sa që po ka gojle, mjalo si pasuri atina, namazin, dinin, e mja pa hajrin atin, këtë dynja dhe në botën tjetër. Po ti ma i pare dhe unë, si prind, na du të me qenë shembul për fëmit tonë. Shembul. Shembëltyr. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, ja e juhel ledhina amanu, ku anfusekum u ahli kubnara. O ju që besuat, shpëtoni vetën tuaj, ma i pari ti shpëto vetën ton nga zjarëmi gjehnemit, pasaj Allahu përthot, edhe familjen tënde. Ma i pari vetën, pasaj me familje. Ma i pari vetë armatosu me dituri, me islam, me namaz, me Kur'an, me sunetin e pejgamberit a.s., me edukat, me tërbije, pastaj që këshilla jot me pas efekt të djali apo të vajza, kur ti thu djali ton, hajde djali jem, i thu vajzës, hajde që i ka jem, ta falim një namaz. Qofse ti edhe unë nuk kemi pjatymve, që e falim namazin, e japim zeqatin, e agjerim Ramazanin, e bëjmë veprat mira, pun të mira, atëre qëfar shembul nga kemi me qenë për fëmijë tonë, për e vlatë tonë. Sinqerisht po jetëm në mes të Evropës. Fëmijë tonë sot i kemi në përshkolla. Vajza jote dhe vajza ime sot alan shkollësht. Djali jem, edhe djali ytë, ala i kemi sot në përbanka, tash në shkollë janë.
Prej orës 7 gjys 15 deri në ora 4 është në shkollë. Po lodhët për askapitet, apo? Të tjertë, do më thonë, të tjertë po mundohen që ti edukojnë fëmijët tonë që shdojnë ata. Spjegoj që shki qefti tash. Tregoj që shki qefti tash. Por edhe kjo duhet pak neve me në ndalë, me thonë këshyre. Por deri sa ky shtetë po ja mundësan fëmijëve tanë me mësu islamin në për shkolla, e neve s'pojemi gjendje me fëmijët tanë më ullë bile njëherë një aftë, më ullë me ta, njëherë një aftë më ja uspigu fejnë edhe dinin edhe islamin, ose njëherë një aftë fëmijët djalit vajzës më ja marë dorë me thonë, hajde babë shkem gjami. Aso është gali kjo, aso është emanet kjo? O vëllai nderuar, për këtë emanet kemu pyetë te Zoti. Për edukimin e fëmijëve kena mu pyetë Allahu subhanahu wa taala. Allahu ta ka fal, ta ka dhënë një vlad, një vajzë, një djalë, por ke kujdes tash. Rriti në frymën islame sepse kështu na ka mësuar feja dhe dini. Qofse këtë emanet e neglizhon e qet pas shpine. Djali nesër, vajza nesër kam u ankuta Allah, kam e thonë, ja Rabbel Alemin, pse unë e sot në gjehnem? Vajza kam e thonë, ja Allah, pse unë e sot në gjehnem? Pse mu baba jem nuk më mësoj islamin? Pse sot nëna jem mu nuk më tha, duhet me shku në gjehnem ose duhet më mbulu? Fëmijët tonë kanë më tërhek, kanë me gjithë se vepin, arsyen, e nasi prind, qka kena mi thonë Allahot subhanu wa ta'ala? Prapë po thëmë, po investojmë në gjërat ndryshme, anin regull po investojmë. Po investojmë kjera, po investojmë shtëpia, po investojmë në gjërat ndryshme, sferat ndryshme, po pagu për e po investojmë për që ta fëmi që pishon gjami. Që gati 2-3 javë o bo, të ndëruar vlezër nuk po paragjykoj, që e kemi shpallë për mësim besimin e fëmive të juaj, sa qyteti madh është, kur kuna se intereson, a ka me pas hoxha mësim i mësu fëmijët, apo s'ka me pas mësim besim. Sepse dynjaja i ka marrë disa për para, i ka marrë kjo dynja për para, dhe nuk i len aj me menu të djalit e vajza që ata duhet murit në islam, se nëse Zoti ka me pyt. Ma i pari, Allah për thot, ku në fuse komë, shpëto vetën, paste familjen tonë për zjarëm i gjehnemit. Unë e hutbën për e përfundoj me një ajet kuranor. Hutbën sot për e përfundoj me një ajet kuranor. Pre surës El-Enfal, ajeti 27, ndëgjon e mirë këtë ajet kuranor, të ndëruar vlezër, surët El-Enfal, ajeti 27. Mesaj i qartë për edukimin e fëmijëve tanë. Të ndëruar vlezër, ashtu sikur që kemi përgjegjësi ndaj familjarëve tonë, e veçanarisht përgjegjësi ndaj fëmijëve tonë, sa i përket veshmbathjes së tyre, sa i përket hajës dhe pijes, sa i përket çuarjes tyre në shkollë, pastaj marrjes tyre tek shtëpia, apo dikush i ka fëmit në qerdhe, kindergarten, dikush klasën e parë, dikush kështu të më radhë. Po kemi angazhime, me shku mi marë, pas ta mi këthy. Po bile që se hishë s'ki ko, të shku mi marë fmit, e të u këthy fmit e tu, bile që atë kohën shfridzoj, që atë 2-3 km në kërë që je, me fmit e tu, të shku në sabat, të u këthyje, përkujtoja shahadetin, përkujtoja cilat e në kushtet e islamet, përkujtoja cilat e në kushtet e imanit, mund vjen shumë keqë sot kapi prindërve tanë, që nuk din me i dalu kushtet e islamit edhe të imanit, e qka pastaj fëmia. Armatosu ma i pari ti me dituri. Kemi edhe për prindërve, pastaj mos të folim për granimin, për motra tona, për ato nëna tona, që ose une si prindë, zdi kur gjo për fe për din, shka ka me dit gruja jam? Zdi kur gjo ish? A që ose une, kom një emanet, e di pse kom arën këtë dynja, e kom islamin, edhe gruja e më pason mu, se shtu ka thonë pejgamberi alesatu selam, burat jënë përgjest e grave, pasaj e non, e ka për detyr, që fmiut, vazës, djalit, mja spigu islamin,
Për me qitë një pikë që tu, mos lejo kur, fillimisht hoxha, fëmijët tonë mi amësu suretul Fatiha. Mësë aroni qëta. Kur mos tolero, kur mos lejo, që fillimisht hoxha, fëmijët tonë mi amësu suretul Fatiha, sepse, që fëse une bona shkak, fëmijët tonë mi amësu suretul Fatiha e ti, se a ke parapri, ti mi amësu shahadetin, ose ti mi amësu, ilhamdulillah, në qëtë gjërat elementare cilat janë, ta dini se une se vopat ku mi pasin këtë dynja dhe në botën tjetër. Për ma shumë që o të hoxha, pastaj. Po vëllahi, leje që disa prind, që nuk kujdesen për edukimin e fëmijëve tyre sa i përket islamit, fes, dinit, që fse e pysi shkapi prindëve cilën klasë është vajza apo djali, dhe të vëllahi se di. Edhe në aspekt, do më thënë, shkollës nuk ka interes. Nuk i kontrolon fëmijët e vetë, a kanë bërë detyra, apo s'kanë bërë detyra. Kurse tu është mundësia të ndëruar leze që djali jute, djali jem, vajza jote dhe vajza jem për me arrit, për me shkollu, por t'i shkollojnë fëmit ton, t'i shkollojnë fëmit ton, duke jam su atyre dinin Allahot subhanu wa ta'ala. Me mësue për këtë dynja, për mja përkujtu atyre fejnë dinin se kush jemi na, qëfar fejnë kemi na, cilat jënë kushtet islamit edhe shtot me ramë. Të ndëruar lezër, ashtu sa po japim rëndësi, do më thonë që kemi obligim mi këshyrë fëmit tonë në aspektet ndryshme, një aplosu të shefet e tyre, qka po dojnë ata, mos të harojmë, onën tjetër që kemi obligim nga onë Allahot me investu në edukimin e fëmive tanë, me marë fëmijët për dorë, shka thonë pejgamberi a.s. Allimu euladekum us-salah, wa hum fi sab'a, mësojani fëmijëve të juën namazin, edhe ata kur janë në moshën 7 vjeçare. Kështu na ka mësuar pejgamberi a.s. Ajetin që po du me përfundu hutbën e parë, pre surës El Enfal, ajeti 27. E lexoni të shpia, në shalot tala, ku të këthejni, suretul Enfal, ajeti 27, thëtë Allah subhanu wa ta'ala, ja e juhellezina amenu, la të khunu Allahe wa rrasule, wa të khunu emanatikum, wa entum ta'lemun. O ju që besuat, kujt për i drejtët Allahu? Besimtarve. Atyre që falen drejtim të qabës, atyre që besuen ditën e gjykimit, e besuen gjenetin, gjehnemin, atyre të cilve ju ka zbrit Kurani, atyre të cilve besojnë Muhammedin a.s. O ju të cilët keni besuar, mos e tradhtoni, kon, Allahun. Mos e tradhtoni Allahun dhe të dërguarin e juj. Edhe mos i tradhtoni emanetet e juja me vetdije. Të ndëruar vëllezër, mos edukimi i fëmijëve, mos mësimi i fëmijëve tanë, mi jam mësua atyre dinin, islamin, që ofësi neglizhojmë, nuk interesohem që atyre t'ja mësim islamin, dinin, që t'ja shumë khajrin atyre në këtë dynja dhe në botën tjetër, kjo pi bjen që na petrathtojmë Zotin edhe Muhammedin a.s. edhe petrathtojmë emanetin ton që e kemi marë për jonës Allah subhanu wa ta'ala. Tradhti, do shta pak është rëmë kjo, po është fjallë Allah subhanu wa ta'ala, tradhti, ja ju lëdhina amenu, la të khunu Allahe wa rrasula. O ju që besuat, mos e tradhtoni Allahun edhe pejgamberin, edhe mos i tradhtoni emanetet e juja me vetdije. Thot, Ibn Abbas radiallahu anhu, fi tefsiri hadhi l'aje, humul eulat. Thot, Ibn Abbas, kush ka qenë Ibn Abbas? Djali një gjithë pejgamberit a.s. Thot, këtë ajet Allahu subhanu wa ta'ala e ka zbrit, mi thonë muslimanve, emanet e ki djalit e vajzës tanë, pre moshës 2-3 vjetë, kur ti bënë, mi amësu fjallën e parë, Allah! Fjallë e parë që duhet fëmijët, para se në thonë babë dhe nanë, duhet Allah mi amësu, sepse nuk mbyllët gojë. Allah! E ju mi amësu, ti dhe unë, djalit apo vajzës, kur që atyre fillon pak mu zhaguë, mu ngrit në kohë, me murdzue, që atyre sa ka fillu pak me ditë vetën ku është, me thënë baba për non, me njëherë prindi, thëtë shajë migjen, e mëson për me shajt migjen, shtremoju dojes, ja qëtë cigarën të veshi, thëtë pështuje,
Pastaj ai kështu të po edukohet në këtë frym, për fat keq sepse defekt është familja, baba dhe nëna është defekt tu. Kështu të fëmijën e tyre po e mësojnë, edhe ai po rritet kështu në atë frym. Pastaj kur po rritet po bëhet i madh, peshon babën edhe nënën, atëherë o prind i dashur, mos u. Mos u hidhro, edhe mos u anko, sepse ti e defekt kështu të ke mësuar djalin edhe vajzën tonë në atë frym. Ajo që fare ki emanet një amësu, pi fillimit fjallin Allah, pasaj ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, kur ti bosh 7 vjetë me marrë me qënë gjami, po është i vogël 10 vjetë, e me ja pa khajrin këtë dynja, e në botën tjetër fëmijët tënë. Mos edukimi fëmijëve tënë, mos interesimi i mësim besimit për fëmijët tënë, është tradhti. Tradhti sa Allah kështë të këthëtë, tradhti. Qofsi i bazoni kështu të ajetit kuranor, sa tradhtorat e repas kanë mesin e muslimanve, ndoshta pak kjo goja është për disa prind. Ndoshta pak goja është për unë kërkën djes, po pas ka shumë tradhtor. Leqe nuk po interesohet për mësin besimin e fëmijëve tyne, pas nuk interesohet për islamin e përgjithshëm. Qfar shembul ka me pas djali vajza për babën? Kursat edhe djali, kur sot edhe djali, edhe baba, të dytë shkën në diskotek. Të dytë. Për diri sa baba e ka gruan të shpija, edhe djali është i martum, të dytë në diskotek i kanë të ulen në stall ka dy femna. Asë është kjo realiteta? Asë jenë ju dëshmitar për qëto? Asë është për më mërzit edhe për mu, për me kajtë këtu? Atëre dëshirem sim besim të fëmijëve, ku kam një shku mendja ti, ku do t'i shkon mendja ti me që u vajzën djarin e vetë të hoxha. Po që atëre kur i bjen men, i ka vdek baba, apo nona, apo i ka shtatat, katërdhjetat, apo mi vlyta, apo diçka që ka po donaj me bo, hoq, hajde se, ku i maherë ti. Allah në odhëzoft, Allah në përmisoft, Allah në fatë në katët edhe gjynohët, ja Rabbil Alemin. Lusim Allah subhanahu wa ta'ala me na udhëzon neve, e me neve me udhëzon dhe fëmijët tonë dhe vlatë tonë. E kulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum fa astaghfiruhu innahu al-ghafur rahim. Thuni astaghfirullah yakfir lakum dhunubakum wa akhru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Falemdurim Allahun subhanahu wa ta'ala salavatet i adurgem Muhammadit alayhi salatu wassalam. Të ndëruar vëllezër xhamatlin. Pa përfundoj hutbën e dytë me një hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, hadith madhështor. Ditën e kiametit dy prind, një babë dhe një nonë. Kanë me dalë për Allahut subhanu wa ta'la dhe ata afër dyrëve të gjenetit, vetëm se jënë gati për me hy. Allahut subhanu wa ta'la për i thotë, u të khullu, hynin gjenet, e këni meritu. Hynin gjenet. Gjeneti Allahut subhanu wa ta'la. Mala ajnë rëat që kur së njët s'ka pa për gjenetin Allahut azze u gjenet. Allah për dhëtë, u të khullu lë gjenne, hynin gjennet. Ta dy prind për dhënë, jo, ja Rabbel Alemin, nuk përdej me hynë gjennet. Në këtu, pak përdej me nalë, pak përdej me diskutu, ja Rabbel, përdej me folë pak me ty. Allah për dhëtë, hynin gjennet. Jo, ja Allah. Thëtë, pëse së përdoni me hynë gjennet? Ko e keni? Thëtë, ja Rabbel, a bon me në kalzu qëllimin? Pëse për në futësh në gjennet? Na kur ishim dynja, ishim të mungut, ndaj ibadeteve tuja, ndaj urnave tuja, na ishim të mungut, jara për ti për në futisht në gjenet, edhe për posë saj, për në ashton vlerën, për i shton gradat të tona në gjenet, thëtë, apo do në më ju kalzu, pse këto pun të mdhajat, mira, gradat larta ju i keni fitu, pse ju në gjenet, për posë që jeni në gjenet, jeni në shkallët e mdhaja, të larta, gradat larta keni fitu në gjenet. Ta dy prind për dhenë me dit, po jara për belalimin, na kalzo, dhe të pejgamberi alayhisalatu wassalam në hadith fa yaqulu anna li hadha, o Zot, ka imritëm këto sevape, këto shpërblimi, këto shkallë, këto derexhatet e tij në xhennet,
فَيُقَالُ بِاسْتِغْفَارِ وَلِدَكْ لَكْ وَلِدَكْ لَكْ Thot, ju keni mri këtë pozit, këtë shkallë në gjennet, shkallë ku që keni lënë pas arz, djem dhe vajza, ata sot po falen, po bëjnë punë mirë, atyre këni mësu islamin, dinin, shadetin, namazin, ata po kryin haqë, po agjerojnë, po bëjnë punë mira. E shka ku punëve të mira të cilat ata po i bëjnë këtë dynja, po lezojnë Koran, po japin sadaka, po shkejnë gjami, po bëjnë vepra të mira, thotë se vapët e tyre kanë mritë ju, thotë edhe juve keni mrije, do më thonë, shkatë larta në gjennet. Më thonë e vladi Khairit, pëshen, i vogël, tipe edukan. Nuk është edukata të ndëruar leze me i dëku fëmit vetëm një herë njavë. Me fëmit duhet me punu shdo ditë. Shdo ditë ka pak me jamësu islamin edhe fejen. Gjërat elementare, Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njeriu kur shkon te shtëpia, kur të hyn mrena, duhet më mësu fëmit cila është duaja hyjmes së shtëpi. Ta duhet më ditë çto. Duaja e daljes nga shtëpia. Fëmit ton janë vazhdimisht në WC, hyjnë dalin, duhet më mësu hyjmen në WC, duan e hyjmes në WC, duan e daljes për WC-s. Ne vethirim ezanin te shtëpia, pastaj duan e ezanit fëmijëve ton duhet më mësu, ezanin më mësu, ikametin më mësu. Më thënë, çdo ditë duhet mu angazhu që atyre, nga dalë, deri sa të pjekën frymën islame, pas taj 15 vjeqare, vajza djali, ja kim bletë frigën zemrën e tyre, alallah, pas e i lenë rrugë zotit, shalallahu subhanu wa ta'ala ndiman, e ti ndoshta jenë botën tjetër, fëmija jo, djali jo, vajza jetë, lezon kuran, shkon gjami, ndoshta sa e sa për juve jeni këtu, prind, ndoshta nuk i kenin, njetë në këtë dynja, e ju vini në gjami e falë, njep një zeqate, agjeroni, boni në punt mira, punt e ju jatë mira, ju shkën në prinderve në dynja. Allahu Akbar. E që kjo është e rezultate. Pse une që e fëmijën të më gjami, me mësu dinin, me mësu islamin, që me ja pa hajrin une vetës, me ja pa hajrin, do më thonë edhe djalijem, pasë e jashen hajrin edhe fëmit e djalit e rritët, kështu shkën familia vazhdimisht, e mu se vapën në botën tjetër më vazhdojnë tek Allahu subhanu wa ta'ala. Allah na ndimoft, Allah na forcoft, lusim Allah subhanu wa ta'la fëmit tonë, Allah i me udhëzu, të rrit edhe të reja tonë, Allah i me i forcu në islam, lusim Allah në gjele gjelalu, Allah me na mundësu dhe neve me kuptu këtë din, ashtu siq e kanë kuptu atë parët tanë, sahabët, tabiine dhe tabi tabiinet, e kulu qawli hadha, wa stakfiru vali, wa lakum fe stakfiruhu, innehu l'gafur rahim, thuni e stakfiru Allah, jakfir lakum dhunubakum, wa akhru da'wan, in alhamdulillahi rabbil alamin, Allah me izel islami wal muslimin, وذل الشرك والمشركين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار اللهم ادخلنا جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاة